Na vyke ndim se kem të e myt njëni tjetrin me gruna, po den jo unë kështu. Ja, ke i volitshëm kur e bleve njëri, a gjete lehtësime kështu prej Po bankave, kështu na prej vyke ndim se kem të e myt njëni tjetrin me gruna, po den jo unë kështu, jo kështu. Po, Ne ato leja erdhën edhe na bënë profesionistit. për çashtë. Edhe mandi po Zhegu i kanë ndim, na kanë bo, na kanë ndimu me krejt pjesët këto. E çmimi a ke i volitshëm kur e bleve njëri? Po, Sa ke? Po, e kena ble 1200 metrin katror. A gjete lehtësime kështu prej bankave, prej qysh është me ble banesë në Kosovë, kallzom ti. qëro, Sa është sfiduese? Sfiduese për mu, për neve ka qenë goxha, se unë kom jetu në Amerikë, 14 vjet, punën atje, e atje të ishin nuk muj me donë ty më, kësej kredi për me ble në Kosovë. E këtu kur i pyetsha ato ishin, "A jo s'ki punë ti këtu, ti dhajmë me këto kamatat e diasporës." Dhe po Zhegu na ka mundësu me pagu me rata, me disa këste, edhe Shumë nice. për një qa vjet e jo. diçka e kena Tash ti pagu. e kanë ofertën, s'di a je i familiarizum ti që ato që e kanë 5000 euro i jep në start, pjesën tjetër e pagun me koste.